Fifi ka bërë dy dedikime shumë romantike partnerit të saj, teksa ka postuar fillimisht një video në Instagram, ku shihet duke interpretuar këngën e ditëlindjes në dhomën e gjumit të zbukuruar me tullumbaca. Ajo afrohet me një tortë në dorë dhe i dhuron një puthje në buzë. A disin Fifi e do shumë, gëzuar një nxaim, gëzuar o më i bukri botës, me gjithë dashurinë dhe do të të ruaj gjithë jetën, edhe nëse kemi gjithë botën kundër, shkruan ajo. Më pas ajo poston një tjetër foto ku pozojnë së bashku për një selfie duke shkruar, të gjithë botën e kthejnë përmbysë për ty, gëzuar dashuri. Ndërkohë Adisi ja ka kthyer, ti je mrekullia ime jetës, e unë për ty malet kam heqa. Ti je jeta ime e mbetur, ti je magjia ime e gjetur, faleminderit e imja jetë.